Komisioni Europian ka publikuar raportin më të fundit sa i përket situatës ekonomike aktuale dhe parashikimeve për të ardhmen për vendet anëtare dhe atyre që pretendojnë të marrin statusin e vendit anëtar në Bashkimin Europian. Raporti thekson se ekonomia shqiptare ka qenë elastike gjatë gjysmës së parë të vitit 2022. Rritja ekonomike arbitrohet kryesisht kërkesës së brendshme dhe turizmit në rritje. Të dy këta faktorë të shoqëruar me rritjen e eksporteve të mallrave në 3.2% në vitin 2022, çmimet e energjisë elektrike dhe mbi çmimit të monedhës vendase kanë arritur të mbajnë normën e inflacionit në vlerën dyfishore edhe për këtë vit. Ndërkaqë jo shumë favorizuese duket të jetë edhe situata për vitin 2023, i cili parashikohet të sillë dobësim të konsumit dhe investimeve private. Të të fundit përballë pasigurisë nga rritja e çmimeve pritet të ngadalësojë rritjen me 2.6% në vitin e ardhshëm. Raporti shpjegon se ekonomia shqiptare u rrit me 8.5% vitin e kaluar dhe vazhdoi zjerimin me 4.4% gjatë gjysmës së parë të këtij viti, e nxitur nga rritja e konsumit dhe eksporteve. Ai rendit si faktor kyç sezonin e mbarë turistik që tej kaloi pritshmëritë, shtimin e eksporteve të mallrave, materialeve të ndërtimit si dhe tekstileve, të cilët përfituan nga avantazhet e çmimeve dhe zinxhirit të ngushtë të furnizimit. Megjithatë, konsumi pritet të dobësohet në gjysmën e dytë të vitit, parashikon raporti. Shka kryesor për këtë të fundit është rritja e pasigurisë së çmimeve, çka pritet të ngadalësojë zjerimin e investimeve private.